Gjatë vitit akademik 2017-2018, një grup studentësh i drejtuan tre universiteteve publike kërkesën për informacion në lidhje me shpenzimet dhe investimet e kryera. Universitetet refuzuan dhënien e përgjigjeve, madje vendosën edhe tarifa për dhënien e informacionit. Pas ankesës pranë Komisionerit për të drejtë në informimit dhe mbrojtjen e dhënave personale, studentët morën informacionin e kërkuar. Vetëm dy universitete kishin shpenzuar 0 lek për kërkimin shkencor dhe mbi 500 milion lek për sigurimin e godinave. Ky informacion gjendet i publikuar online duke kryer transparencë dhe llogaridhënie. Të gjitha këto hapa burokratik shmangen me një klik. Vizito portalin pyetshteti.al për çdo informacion me karakter publik, merr përgjigje për 10 ditë. Ky shërbim është tërësisht pa pagesë.